Fitorja e Vllaznisë në javën 28 të kategorisë superiore ndaj Erzenit me rezultatin 3-1 ka qenë tema kryesore e emisionit Studio Sport transmetuar mbrëmjen e së mërkurës në ekranin e RTS Shkodra. Të ftuarit në panel trajnerët e futbollit Elis Legata dhe Denis Miani, si dhe gazetari sportiv Anton Zalli, i cili jeton prej vitesh në Angli, kanë dhënë opinionet e tyre. Kishte kohë që opinioni sportiv kërkohte një fitore të Vllaznisë ose një kthesë pothuajse të Vllaznisë mes disa rezultateve negative. Po them diçka, normalisht nëse rezultati do të kishte kanë kundërt, trajneri normalisht nuk do të marrte disfatën këtë rezultat. Por merrte përgjegjësinë. Nuk do të marrte përgjegjësinë këtë rezultat. Dorsa me rezultatin 3-1 normalisht i shkon një pjesë merisë ti, po duhet ta kuptojmë se janë po të njëjtit lojtar, po të njëjtit sportistë të cilët kanë ngana më profesor Josen, të cilët kanë ngana më profesor Milotin, por ndryshimi i trajnerit unë mendoj që ka të bëjë nën psikologjike, kjo është një diçka kryesore sepse diçka ndryshon. Është një fytyrë e re, është një motivim ndryshe, edhe lojtarët karikuan më ndryshe për më ndryshu. Atë që ndoshta më përpara ka kanë paksi e fjetur. Edhe mendoj që kështu kësaj situatë të ndryshimit, ndoshta do kishte kanë edhe më herë që ishte bën ndryshim, edhe qysh fillim edhe javën e parë qysh me Ballsin, sepse ndoshta Vllaznia mund kishte marrë edhe një 3 pikë një fitore me Ballsin, edhe do kishte kanë më komod në tabelën e klasifikimit. Emocioni ishte i madh sepse dihet edhe ishim jashtë vendit, e kena njëk nëpërmjet celularëve sepse ashtu ishte mundësia. Edhe situata ishte delikate, edhe fakti i trajnerëve të ri, pozicioni ku ishim me pikë edhe u gëzuam më thënë drejtën. Edhe na kënaqi pak a shumë edhe loja, golat një anë më i bukur se tjetri, dëshira djemve që për mua do më lënë një bravo shumë të madh edhe një merit shumë të madh aty në djemve. Edhe e thonën edhe para folcë që trajneri sidomos tani në fizike nuk ka çfarë bën absolutisht asaj gjë në këtë periudhë, por ajo që mund të ndryshojnë është ana psikologjike dhe motivimi i lojtarëve që është gjë shumë e rëndësishme që për këtë gjë normalisht do të ketë merita edhe trajneri sepse i pa me lojtarë që gjithë secili për ty në dha maksimumin, loja ishte e rrjedhshme, dëshira ishte në kamp të gjithë secilit për ty. Edhe ndoshta ashtu kjo që të ndikimi psikologjik shpesh herë sidomos tek lojtarët shqiptar, dihet që kur vjen një trajner i huaj domethënë ai shef një sojtan. Kurse kur trajnerat janë shqiptarë, ndoshta lojtarët e vjetër mund ta çojnë vetin atin në enat formacionit ose tham që mund të kenë ndikim edhe kjo. Unë i kam pa të dy ndeshjet, domethënë gjaja e parë që kam bërë pasi kam marrë në Shkodër, ka kanë një ditë mbrapa kam pa ndeshjen që ne barazume. Edhe me thënë drejtën, ndoshta siç e tha Legata, është ky shumë herë është ngjarje psikologjik që ndikon. Edhe rezultatet jo të mira të vazhdueshme gjithmonë ka treguar që Vllaznia kanë pas efekt. Sidomos edhe tifozët nga që janë të ndjeshëm, po ndryshimin nga ndeshje në ndeshje edhe fitore që u realizua së fundmi, unë që mendoj edhe uroj që Vllaznia mos kalojnë vetë knasi, paktën nga ajo që unë kam pa edhe kam njek edhe vite që kam punu këtu, shumë herë pas një ndeshje të mirë, na bana shumë euforik, edhe harrojmë që edhe kuksit i duhen shumë pikëtësh. Edhe do jetë shumë më vështirë për të marrë fitorja se sa për të arritë. Unë mendoj që siç e tha Legata, merita e trajnerit të ri është më shumë nga ana psikologjike, ka bërë disa ndryshime edhe për sa i përket skemës lojës, por pas 2-3 ndeshjeve mund të shihet realisht dora e trajnerit, mendoj, sepse të njëjtë lojtar, të njëjtë pozicione, është i njëjti futbollist që luan edhe aktivizohet, ndoshta në pozicion ndryshëm, po është i njëjtë shërbime që Josa ka realizuar gjatë gjithë vitit me to. Kështu që uroj që nga kjo anë psikologjike, edhe nga fitoria e fundit, të ruhet, edhe atëherë duhet shohim realisht, besoj, edhe dorën e trajnerit të ri dhe ndryshimet deri në fund kampionatit. Pjesa e misionit ishin edhe dy suksese të arritura nga Vllaznia U17 dhe Atletik Klub Shkodra, të cilët fituan 3 trofe në turnet ndërkombëtar të zhvilluar në Itali, lojrat me dorë si dhe titujt kampion të fituar nga shahistët shkodran Henri Troshani dhe Nesar Aruçi.